Me atë që ndodhi? Se cili gazetar besoj që kur dëshiron të marë pjesë në një ngjarje, konferencë, apo çfarë do të thotë, ka dëshirë të jep edhe pyetjen, mendimin, qëndrimin e tyre, ose edhe thjesht një pyetje të thjeshtë, dhe sigurisht, në rast se nuk e ka mundësinë, sigurisht është i zhgënjur. Edhe unë me këtë rast jam i zhgënjur, sepse dëshiruam që të bëjmë ca pyetje konkrete për Angela Merkel. Atëre, ju dëshironi që të bëni një pyetje për kancelaren Merkel. Kishit ju pyetje, kishit menduar ju pyetje për kryeministrin Rama? Base jo dhe shumë të theksuara, me qenë se më shumë e rëndësishme këtë rast, kësaj radhe ishte Angela Merkel, me që rast është edhe vizita e saj e fundit si shefe e qeverisë gjermane, e sigurisht për Edi Rama ne kemi pasur mundësi dhe do të kemi sigurisht mundësi që të bëjmë pyetje edhe tjera hera, edhe në vizitat e tij në Kosovë, apo edhe ne kur të vim hera tjera në Tiranë, në Shqipëri, por sigurisht pjesë e grupit tonë të gazetarëve ku ishim 6 gazetarë të akredituar nga mediat kosovare, sigurisht ka pasur pyetje edhe për Edi Ramën, por më shumë të theksuara ishin interesi jonë ishte në fokus ndaj Angela Merkel. Kjo është dora jote që unë shoh e xhiruar me celular. Ju keni kërkuar për disa minuta të mira, nuk e di sa gjatë keni kërkuar ju që kryeministri i Shqipërisë t'ju jepte fjalën për pyetjen. Po, me të para fillimit të konferencës zyrtare, ne i kërkuam, disa nga grupi joni gazetarve, i kërkuam zyrtare së kabinetit qeveritar që nuk ja kujtoj emrin, nuk e një, nuk e kam parë ndo njëherë më përpara. I kemi të pa emër ta njerëzit nga Rama e poshtë, nuk kanë emra, kanë vetëm numra. Ishte me flokë si bionde. Natyrisht. Atë mund ta di. Ne i kërkuam që të futen edhe emrat e disa nga ne gazetarët e Kosovës që të bëjmë pyetje dhe sigurisht ajo na konfirmoi që sigurisht do të keni mundësi të bëni pyetje të gjithë, dikush nga Shqipëria, dikush nga mediat gjermane, po ashtu edhe dikush nëse jo të gjithë nga Kosova, sigurisht dy të paktën do të keni mundësi që të bëni pyetje nga Kosova, e në fakt na konfirmoi që do të ajap fjalën, por gjatë konferences për 40 minuta atë sa zgjati tër konferenca ne patëm duart lart dhe në fakt nuk na u dha fjala. E sigurisht duke pas situatën që po u si që themi, po më njanohemi dhe po diskriminohemi në atë rast, unë e mora celularin tim dhe i bëra disa video të duarve të